Profesor Malcolmi e thot shumë qartë. Unë vunë re që diplomatët për banin gabime, thjesht se nuk e din histori, dhe mundova të ndihmoj ata për Bosnjën, kuptohet që ishte vonë. Dhe për të mos u përsërit Bosnjë, ai shkruan librin e Kosovës. Pse ishte i rëndësishëm momenti kur e ka botu librin për Kosovën? Edhe çfarë do me thonje për te historisë ka botimi këti libri, për kunder faktit që kjo kishte hargju, ishte i specializum për shemull në Thomas Hobbesin dhe studimet e ti akademike nuk ishin të specializuara lidhur me Balkanin. Me gjithate, e prodhoj një njeri kunder gjitha saj propagande sërbe që kishte prodhu histori dherën atë moment, një njeri vetëm edhe për Bosnë edhe për Kosovë shkrun, qysh mundet një njeri me e ndru një propagand hatashme që ishte zhvillu me dekada para ti? Jeta, nuk hidhen gjitha gjerat pakten, unë nuk mundem, nuk kam dit me hedhë krejt gjana që unë kam një gjuhë për Noel Malcolmin nga njerës që kam inxizu dhe nga ta që nuk i kam registru në herë. Por të gjithë më thonë, më kanë thanë, edhe në biseda të thjeshta, jo me kamera për para që. Është një loj përzirje e mrekullueshme e njeriut të vërtet, atë që ne i quajmë human being, me shkencëtarin. Pra, njeriu i angazhuar, njeriu me preokupacione për atë që ndodh dhe që ndodhte praktikisht në Ballkan. Pra, kemi një person që ka kaluar një ka rrit emrin e vet deri tek piku ku të bëhet një nga studiuesit më të mëdhej të historianit të shtetit anglez, si është Thomas Hobbes. Dhe pastaj, në këtë pikë, kur bota po ballafaqohej në Ballkan me atrocitetet serbe, ai i hyn një punë si kjo. Dhe profesor Malcolmi e thot shumë qartë, unë vunë re që diplomatët po bënin gabime thjesht se nuk e din histori, dhe u mundova të ndihmoj ata për Bosnjën, kuptohet që ishte vonë. Dhe për të mos u përsërit Bosnjë, ai shkruan librin e Kosovës. Imagjinoni një njerëz pa pas asnjë lidhje me Shqipërinë, dhe me shqiptarët, me Kosovën dhe me ne kombin tonë, i jep vetës të tjë dhe është vetës 3 vjetë punë në Vjenë, në Paris, në Londër, në Romë, e tjerë, në për arkiva, i mbyllur atje për shkrujt librin për Kosovën. Arkivat ishin italisht, latinisht, serbisht, në gjuhën hungareze, edhe astro-hungareze, po. Edhe shumë pak arkiva dhe shqip ka lexu, domethënë ju ka qasë krejt këtyre për me shkruaj librin e parë të madh historik po, në gjuhën e huaj. Po, pare vetë thotë që kam lexu të gjithë materialet që ishin që përbënin historinë e Shqipërisë në gjuhën shqipe, përveç tjerave. Atë që ka shumica prej nesh është ta nuk e dim ose se moj men, është reagimi, sepse kemi jetu në Anglinë atko, reagimi që Noel Malcolm filmin të në spjegon pas botimit të librit ti, reagimi nga akademia e shkencës e Serbisë, si dhe plot akademik tuaj që ja kontestonin metodologjin në Noel Malcolmit. Pse i ka shti kjo vetës thera në kam, me i hi kësaj teme që i kundështon të gjithë shkollën akademike deri tanish me që ka thoshim për Kosovën? Për mu, është e që thash, aliazhi, përzirja e njeriu të ndërgjeshëm një njeriu human me shkencëtarin. Dhe ai devion nga punët e tij të cilat i japin ndoshta shumë më shumë emrin Britaninë e Madhe, ndoshta edhe më shumë, megjithëse ai nuk është njeriu i parës, ai është njeriu që paguhet me një rrobë të akademisë. Dhe kjo lloj përzierje e bën atë që të ndjej atë përgjegjësinë që ka si njeri, si qytetar, ndaj një vepre kriminale që po ndodhet në Ballkan. Dhe kur thoni ju sa shumë, e i ka shti brinat me Akademinë e Shkencëve dhe Serbisë. Sakt, si reagoj, që ka bëri Akademia? Dhe i thot, Serbia kisha Akademi Shkencëve që në mjesin shekullin të mëdhjetë. Të gjithë politikanë në Serbë në fakt nuk ishin gjatë tjetër në ideologjinë e ty në përverse produkti asaj Akademie me tru të larë për shovinizmin. Në i kohën i Gusavistët, u tonin shumë njerë që donin të bënin doktoratura, studime shkencore për popujt e Jugosllavisë. Të gjithë shkonin në Beograd, në një tektuk shkonte në Zagreb, në Prishtinë nuk shkonte kërkush. Të gjithë fitonin perspektivën e qenjes ose mos qenjes së kombit shqiptar në Ballkan. Dhe ai pastaj masi boton librin Historia e shkurtër e Kosovës,
ndeshët me atë që Akademia e Shkencave e Beogradit ka bërë një simpozium të plot, unë e kam gjetë materialin, në cilin hidhet aq shumë balt kundër kësaj vepre, por asnjë argument historik, asnjë argument shkencor. Dhe kjo në fakt është edhe vlera më e madhe e këtij libri që ai ka arritur. Ai thotë unë kam separuar, kam dafët edhe në rajone deri te Kazat. Kazat duhet të ketë qenë kështu një si vogël administrative në kohën e Perandorisë Osmane, duke dhënë edhe popullatën sa popull ka pasë secila prej tyre, çfarë pasurish kanë pas. Në fakt ky është zbulimi për cilën çmohet më së shumti Malkolmi, jo vetëm për shqiptarëve, po prej botës akademike që ka kallëzu që Kosova ka qenë territor me identitetin e vet edhe para krahinës autonome të ish Jugoslavisë, që ky vend e ka një identitet që ja qetë bazamentin për shtet edhe para autonomisë së në kohë të Jugoslavisë, si dhe zbulimi i dytë për cilin më shumë të flasin të gjithë studiosit ishte që e kontestonte dynjen e madhe sërbe të popullatës sërbe të nimi e 600-ës apo na tregoj lidhur me këtë. Si u prit që kjo prej botës akademike në Angli, e cila nëse ta gjen na i therr, hiç spriton me ta kthy mrapsht krejt studimin edhe me diskreditu si sigur, akademik, sigur. Edhe kishte një ushtri të njerëzve që spritojshin me diskreditu punën e Malkolmit, sepse Kosova, histori e shkurtër, është puna më kontroverze e ti që e ka bo, për kundër fakti që i ka hargju 3 vjetë në te, e në shumë libra tjerë ma shumë, puna për cilën a i njifet më së shumë të edhe në Angli, jo vetëm në Kosovë. Për të përgjith pytjes tuj, do thoja që të gjithë ata që unë kam intervistu dhe që nuk janë të gjithë në ekran, pranojnë në mënyrë unanime që vepra e Sir Noel Malkolmi, Kosova një histori e shkurtër, çmonton të gjithë teoritë absurde, mashtruese, shoviniste të serbëve në çfarëdo lloj instance, kohe, veprimi që ato janë ekspozuar. Pra, çmontimi edhe i kësaj, për shembull, ai jep shumë qartë se si ajo çështja e atij priftit të Rugovës që ju priu shqiptarëve për ti, që do vendosën diku një fshat profesorë Xhep Ismaili se era shumë bukur në një fshat diku në Vojvodin. Pra largimi i këtë krishterëve nga Kosova nuk ishin vetëm të krishterët ortodoks serb, ishin edhe shqiptar. Dhe ky nuk është një eksod që ndodhi që serbët hiken prej shqiptarëve. Hiken sepse Kosova ra në pushtimin otoman. Ikën të krishterët. Ikën të krishterët. Po. Dhe kjo është edhe ajo një nga gjërat më pikante që ai na sqaron, sigurisht atyre që duhet ta ndëgjojnë Akademia e Shkencave, dhe ai jep me edhe me emën kush ishte ky prifti bile pas ka dhe një profesor Xhep Ismaili shënon që në Beograd diku gjendet një pikturë e një shqiptari nga Rugova me tesha kombëtar dhe me një këngë me një gjel. E mitin e betejës së Kosovës si e çmonton? Mitin e betejës së Kosovës, njëri nga profesorët e famshëm të Oxfordit që është Jason Toms, një njëri me shumë autoritet shkencor, thot për të qenë të ndershëm me shqiptarë, thot në Britaninë e Madhe, përveç në njerit që dinte diçka për betejën e Kosovës, për Kosovën në Britani, deri kur doli libri i Noel Malkolmit, mund të ishin shumë numerikisht shumë pak ata njerëz që e dinin këtë çështje. Dhe ai e merr dhe çmonton betejën e Kosovës duke i konsideruar se këtu kemi të bëjmë me një koalicion trupash, nuk janë vetëm serbët me Prinz Lazarin, por është një koalicion madje ka dhe momente kur thuhet që kishte edhe rështim në trupat të kundërt me njëri tjetrin, sepse njerëzit në atë kohë me siguri që nuk e kanë kuptuar edhe aq mirë qoftë edhe shpërndarjen e fesë islame ose indikimin që bënte Perandori Osmane. Po ai e ka shmontuar dhe në dokumentar del shumë qartë që edhe gazetarja Melanie McDonald thotë që merita më e madhe në Elës e çmontoi plotësisht thotë mitin serb lidhur me autoktoninë shqiptare në Trojë dhe Veta dhe me atë pretendimin sikur shqiptarët kanë ardhur më vonë se sa serbët.